që prova e këtyre fakteve që janë pjesë e aksioneve zbuluese të SPAK-ut. Se nuk ka ende rezultat. Prova, këto rezultate kur dalin, këto do ndryshojnë rezultatin zgjedhor? Po ku e dim ne? Duhet ta ndryshojnë, nuk e dim. Duhet, atëherë dalim ke duhet. Po pse një aksion do ndryshojë rezultatin zgjedhor? Po tash ai s'do kapi gjithë sa i bie që të kapi gjithë deputetët. Një aksion është fakt më. Është e vërteta, e thënë në një shembull. Të ndryshojë gjithë rezultatin zgjedhor, kjo janë kazuset e rasteve kur thotë që po është vjedhur vota dhe kur është bërë aty dhe është bërë me komandë politike dhe me mbështetje politike, si mos rrëzohen zgjedhjet. Shikon sa bukur domethënë ju mani qëndrim krejtësisht subjektiv. Se edhe nga ju kanë goditur. Edhe subjektiv. Në nivel lokal në kuadër të krimeve zgjedhore. Në nivel lokal, kë kanë goditur nivel. Dosjen 184-339, po më thua. Ajo është e vjetër. A vjetër iku ajo, domethënë mori lumja te çpunë, kemi këto trejat. Këto trejat kur dalin si fakte, a do i rrëzojnë, duhet me i rrëzu kaq është pyetja ime, bashkëpunuese me ju. Në logjikën tuaj mediatike, politike. Dhe të realiteti që ekziston. Po atëherë çfarë roli, pse më pyet për rolin e SPAK-ut? Atëherë kur ju mendoni që këto s'do kenë asnjë rezultati, s'do kenë asnjë rezultati. Po pse paragjykon ti? Po jo, paragjykove ti. Unë s'paragjykova, jo. Po ti je shumë pesimist. Jo, unë s'jam pesimist. Unë nisa nga opinioni juaj, thash duhet, sepse ju jeni ata që formoni opinionin. Nëse ju thoni që s'duhet rrëzohen zgjedhjet, po ç'opinion formojmë në si dali SPAK-u, si e mendon ti? Dali SPAK-u dhe gjej fakte që vjedhjet janë bler dhe janë vjedhur edhe zgjedhjet vazhdojnë të sankcionohen dhe certifikohen, si mendon ti? Kështu duhet jetë? Po para s'kemi rezultat, si do flasim para rezultat? Po mirë. Domethënë unë po them që po të kemi rezultat dhe pyetja ime ishte shumë sfiduese. Po të kemi zgjedhjet, ti personalisht do i njohësh? Po unë si jam i dur për të folur për këtë. Personalisht. Po jo shkot. Personalisht unë jam qytetar. Është shkot kjo. Atëherë Ngjo Luciano, jam qytetar. Unë kemi opinion edhe pa aksion fare, kjo është shkot. Kostumin politik dhe profesorit. Dhe nëse unë dëgjoj në media që një deputet i Partisë Socialiste në Elbasan është ndihmuar në marrjen e mandatit nga blerja e votës, kështu kanë bërë gjithë deputetët. S'ka nevojë fare, kjo është logjika më e thjeshtë, më e pranueshme. Se ka bërë njërin, do të thotë që kanë bërë gjithë. Atëherë ai deputet duhet të jetë deputet? Jo, duhet të jetë deputet? Duhet të jetë deputet. Rrëzohen s'ka rëndësi 10 deputet, nuk ka edhe një. Po jo të gjithë. Jo, tek këtu as ka ditë gjë Rama, fal. Rama nuk di gjë. Edhe për këtë deputetin. Jo, Rama nuk di gjë. Jo, Rama nuk di gjë. Drejtësia është shkencë eksakte. Shiko sa e bukur. Drejtësia është eksakte. Rama nuk. Jo, po fakte. Individ fakte dhe pasoj. Penale, fakte dhe pasoj. Personal, fakte dhe pasoj. Po sepse interpretimi post është personal dhe kjo është qasje, jo është qasje politike, kjo është qasje sociale me pasoj. Po se do dënohet të hiqet mandati aty që vërtetohet. Sociale, pse Rama? Jo ky të bëhet sebeb që të hiqet të tërë. Rama nuk di gjë, edhe për këtë rast, për ministrat jo, për partinë, se kjo është e partisë, edhe për partinë, kush ja drejton partinë? Vetë drejton apo e drejtojnë këta të tjerët? Pra më thoni thagma të tilla, domethënë sepse nuk shkon. Po përgjegjësia penale është individuale pra. Nëse se domethënë ne duam. Ajo që thuat ti është përgjegjësi politike. Nëse ke prova të iniciuara të faktosh penale, të dalin dhe nuk janë përgjegjësi personale. Këtu jemi në aktivitet politik, partish politike në situatë zgjedhore. Unë nuk jam Luciano, unë përfaqësoj PD-n. Nëse unë bëj krim zgjedhor, ka bërë Partia Demokratike krim zgjedhor. Është shumë e qartë dhe shumë e saktë. Dhe nëse po më provat, unë po them, jo paraqes unë, po them, nëse del konkluzioni që ka implikim, ka vjedhje votash dhe faktet ne i kemi nxjerrë me ato drejt fletë votimit, domethënë se janë reale dhe konkrete. Atëherë pse duhet të qëndrojë në këmbë certifikimi i zgjedhjeve, kur zgjedhjet që kanë konkluduar në këtë lloj forme aligjore, antiligjore, kriminale, pse duhet të qëndrojnë në këmbë? Është pyetja ime. Ku të kalojnë pasaj, ky e ka personale. Jo, di si po thua ti? Dhe unë po e them shumë thjesht. Gjatë fushatës elektorale u kap një nga ju më duket për shitblerje. Mos më thuaj thjeshtësinë e votës. I bie që të gjithë ju e blet votën? Jo, më nuk u provua fare shitblerje vote. Ju kapi kartë, u bë ajo zhurma. Po dakord pra. Nuk u provua fare. Po ilustroj, po ndjek logjikën tënde. Po nuk u provuam, po them nëse provosh, nëse do provosh, do marrësh përgjegjësi. Po, sigurisht do marrësh përgjegjësi, nuk thamë është individuale. Në këtë rast, ishte skenar apo si ishte skenar, do u zbulu vetë nga SPAK-u. Presim rezultatet e SPAK-ut. Po presim rezultatin se ju gjetën ca lek në xhep atit edhe i kartë, vetëm kaq. Jo, e kisha për përdorim logjike, jo. Në rastin konkret, nëse të gjitha provohen nga e majta që sot është sankcionuar sipas certifikimit famshëm të smundjes butë KQZ-s.
Ky rezultat. Po tani kërcet pak puna këtu se ju këtej i thoni që Spaku është i kapur nga Rama. Ja, tashi. Këtej thoni që do faktoj këtë rastin. Nuk thash nëse thash. Unë thash nëse. Solla dhe 184 dhe 339, të futa dhe skepticizmin brenda, ti futa të gjitha elementet. Unë jam korrekt në atë. S'ke besim fare te Spaku? Besim ke Spaku, po nëse unë i referohem. E ke zero? Nëse të lexoj ty, nuk kam besim, sepse ti thua prit kur ta faktoj Spaku. Domethënë, unë të nisem edhe se unë nisem nga shumë faktor për të gjykuar një besim, se unë vetë personalisht nuk kam njohje personale që të di dhe të gjykoj, se s'kam as të drejtën të gjykoj karakteret apo figurat caktuara. Dhe në rastin konkret, domethënë çështja e mungesës besimit ndaj një institucioni është tek mënyra si veproj realisht gjatë fushatës zgjedhore. Një task force, në konceptin e një task force që ngrihet është parandaluese në radh parë. Parandaloj krimin zgjedhor. Duhet marrë gjitha masat, duhet marrë të gjitha informacionet që sot i din gjithë shqiptarët, sepse e di si është puna e jona. Ne e dim shumë mirë që vota blihet. Dim dhe çmimin. Dhe kur vjen puna ne themi dienin ton, që është dieni e pakushtuar, që është dieni e provuar, e përjetuar, ne duhet themi që ta gjej Spaku, po e tha ai, është e vërtet. Unë e di të vërtetën dhe edhe ti e di të vërtetën dhe gjithë tjerët e dinë të vërtetën dhe ne duhet patjetër ta thot Spaku. Dhe këtu kjo varësi e së vërtetës domethënë më bën skeptik, sepse kam rastet e thash dosjeve 184 dhe 339, kam dhe rastet e parandalimit krimit zgjedhor. Sepse këto si kofini pas vjelit, domethënë nëse nuk ndikojnë rezultat, për çfarë? Se nëse nuk thotë që këto zgjedhje nuk duhen çrregulluar. Tani ju edhe aksionin me palën italiane. Nëse ka një krim politik këtu. Nëse ka një krim politik, krimi politik ka sulmuar. Operacioni që u bë i fundit ura. Mos e Diona se është turp. A ishin mandatet. A ishin ata. A ishin 30 prill. A ishin mandatet 30 prill. A doli me fakte nga media. Po drejtësia ka arsyet e veta për të rrethanore për të mos vepruar. A kishte task force? A i vëzhgonte këto persona se mund bëshin krim mbi krim ato. Ato ishin skeduar si kriminal, mund bëshin dhe vrasje. Po si mund t'i leshti ato 30 ditë domethënë, lëri se domethënë po e përdor disa herë. Lëri ato të lirë, bëjnë çfarë duan. Nuk ka rëndësi të kaloj situata zgjedhore, ata në krah kandidatëve, ata kishin Alfred Ballën, atë mos gabojnë emër, Ballën, kishin dikë tjetër, e stimuluan, u lan të lirë, si që ka kjo, edhe ne s'duhet ta themi këtë, po pse ne nxorrëm faktin që flet arrestit ishin prej 30 prill dhe u veprua pas zgjedhjeve, pse nuk u parandalua nga task force? Këta njerëz janë me precedent dhe s'duhet angazhohen në fushatë elektorale, se kanë tendencë që paratë fituara nga trafiku të investojnë, të legalizojnë nëpërmjet ndarjes aksioneve në një pushtet politik. Se pastrohen paratë me pushtet politik. Hidhen të këtilla, pastrohen sepse marrin aksione në një pushtet politik nesërm. Dhe siç është marrë dhe siç është interpretuar pushteti politik në këto vite në bashkëpunim me ato, është kapur për gjatë këtyre viteve në 1 gram kokainë portin e Durrësit, ke dëgjuar gjë? Ke ndonjë lajm të tillë? Absolutisht zero. Sa tonelada janë transportuar sa duash nga gjithë pikat e daljes kufitare përfshirë dhe portin e Durrësit. Edhe çfarë? Edhe ju doni që Partia Demokratike mos e thot vërtetën, ketë komplekse, jo nuk kemi komplekse, a kemi shpresa, a duam, çfarë dua unë, se dëshira ime është dua shpresë, a dua unë që Spaku, do thënë të veproj, sigurisht që dua. Dua që patjetër se në momente caktuara ne kur ndeshemi me të vërtetën bëhemi pesimist, skeptik. Është e drejta jonë bëhemi sepse rendisin fakte, ne s'po flasim kot. Në hava, ne po flasim me fakte. Nëse Spaku thotë që këto zgjedhje janë vjedhur sepse në Elbasan ndodhi kjo gjë, sepse në Shkodër ndodhi kjo gjë, atëherë këtu sigurisht unë pretendoj që ai ka bërë detyrën për cilën është caktuar. Sepse kemi thënë që Spaku, po të marrësh opinionistët më të mëdhenj që e mbroshin, do bëj drejtësi politike në Shqipëri, kanë thënë fillim. Do pastroj klasën politike. Klasa politike pastrohet nëpërmjet pastërtisë votës. Dhe nëse e bën, atëre unë do i them atyre ju e parashikuat, por nëse nuk është duke e bërë dhe s'po e bën, pse na thoni skeptik? Po mos e dum rezultat, sepse atë që dim ju, që dini ju dhe dim ne duam që ky institucion ta certifikoj, sepse ne dim që vota ishte 200 euro në Vadejes. Ne dim që mpuk ishte po kaq 200 euro.